Samuzdati se gjeli, gati më të gjemal e seni Samuzdati të nari po. Ashtë, si? Ara, sami se gjeli, më më shumë. Ashtë, ashtë sami se gjeli, ashtë të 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 gjeli, ashtë O bra! Che cazzo vale? La mazi. Sai che hai detto? Cazzo hai magari. Eh sì, ho magari. O sam. Cavali te ladon. O sam. Cavali a finalci. Da che vuoi qualco? Oh, guarda che vuoi va, sa barà va, che racca da dare. Bolostina video, dai mo so. Chemi.